është bërë një politik për të shpronësuar himariotët edhe gjithë banorët autokton në funksion të në thonjza oligarkëve, se oligarkë në Shqipëri nuk ka. Fjala oligark me supermarketin si dhe shqiptar nuk lidhen të dyja bashkë. Është një fjalë e hedhur në erë dhe si të gjitha fjalët e mëdha dhe si të gjitha gënjeshtrat e mëdha që janë ato që thithen dhe besohen më shpejt, edhe kjo ka zënë vëllin e vetë. Por ta thuash këtë, do thotë thuash një gënjeshtër shumë të madhe. Shumë të madhe. Sa që është investuar nga Llogaraja deri në Sarandë, për njerëzit tu, për fshatrat tu, për bregdetin këtu, për të ndryshuar faqen e një zone që kur vija një marë për para, si kur vija në një bathore, po jo bathore e sot, bathore e dikushme, me det, nuk është bërë në të gjitha korat për para kësaj periude që ne qeverisim, me fakte, se është rritur numri i turistëve, ashtu si kundër pak kush mund ta imagjinonte. 10 milion turist u arrit vjet. Si vjet mund shkoj 12, mund shkoj 13. Çdo muaj është më shumë se sa vjet. Po nuk ndodh kjo rastisht. Kjo ndodh sepse turistët që vijnë në këtë zonë gjejnë arsye për të ardhur. Jo vetëm te deti, se deti aty ishte. As te dielli, se te dielli ka dalë çdo ditë që kur është krijuar bota, edhe këtu. As te malet, se aty kanë qenë. Por tek knajsia që marrin duke ardhur këtu. Dhe do të rritet më shumë. Edhe vlera e pronës, do të rritet më shumë edhe numri i turistëve që do të vinë, dhe patjetër do rriten edhe më shumë të ardhurat e familjeve këtu që jetojnë me turizmin, nuk diskutohet.